Ladies and gentlemen, me datën 31 dhjetor ora 20, Bar Restaurant Antika në bashkëpunim me Kosova Live dhe LG organizojnë mbrëmjen festive të fundvitit. Për herë të parë në Restaurant Antika vjen këngëtari i shumë hiteve LG. Okej, jam dakord me krejt që thu. Veç si kur du ty, du më ndash mu. Kajton ty plotoj, jo unë nuk lëndoj. Deri në hanën shkoj se të dashuroj. Këngëtarja seksi nga Tirana, Jessica Ndoj. Bukuroshja lezhjane, Desara Smakaj. Më premtoje me ty një botë pa. Këngëtarja e mirënjohur Eniela Çema. Hej, për ty do bëj gjithçka, je ndjenja ime. Gjithashtu nuk do të mungojnë këngëtarët si TNT, I was better than your ex, better than your next. Enxhi, Mos gabo me qyro holla, ato vajza tjera. Remi, U martova, shumë gabova. Rock Gjergji, Bukurie morini si me rema. Nata e 31 dhjetorit vjen këndshëm dhe i shoqëruar nga humoristi shkodran Smail Alia. Alternativa e kësaj partie është fisnike, Fish A B N-ja, M M M T B M K Gj-ja. Muzika do të jetë 100% live, ku në tastier do të jetë Roland Gjergji. Prezantojnë programin dy bukuroshet shkodrane, Elisa dhe Miranda. Ushqimi i freskët, i mishit dhe i peshkut dhe pije pa limit vijnë të ofruara për ju nga Bar Restaurant Antika. Ejani të kalojmë një natë të paharruar të ndrimit të viteve. Mirë se të vini.